Të rujtë zoti, se një mrapa ta çoj shoku jot i bonin privat ty. Po ama na i çove robt e motrën. Ta çoj mrapa i bonin me çu sa të dushë. Po si të kapën o vlla? I herë më thanë që të dorën e majtë djatën edhe me vunë ato të dy aty. Rob si të kapën, a kam pa shaka, për çfarë arsye të kanë kap? A, a, për çfarë arsye? Si të kapën. Arsyeja kush është, s'po tallem. Për për thyerje ligjit. Thyerje ligji. Po. Për zot. I panderë, ta keni gjë për të thënë? A? Më dha i panderë, ke gjë për të thënë? Jo, më vaj, merr të keq nënë motrë kur mora vesh. Nëse për trunin të rritë zoti. Jo, jo, në Ke internet mirë kushër. Jem për ekstradim, për, për Gjermanisë, jo kështu. Jo për Itali. Je për ekstradim Gjermanisë, po ku je ti? Në Itali je më? Jo, në Gjermani jam, në Gjermani. Më kërkoi Gjermania, se s'jam për Itali, jo. E ku do të ekstradojnë? Më kanë ekstradu. A kam internet, o kush e s'bon internet, jer. Unë, unë ndoshta s'kam internet. Rob ta sun as tirë. Uno. Un attimo, quello lì mi è uscito. Questo? Sì. Quello lì della non so metterli. Ik, thot, jo më buçit e ka ikë, po s'ka internet saktë. A s'kam, a s'kam unë ndoshta. Jo më burr, s'e di. Hmm? S'e di më kush. Më uscito. Po. A është, a, a ekziston më ajo top lista kush? I së se, po po, e më doli ka i ku, se i së sa të vujnë kësë, s'di më më. I kese, do tego, na ka ra fama, arbo. Po jo më ka Aroni, burr, ka tabela, ça s'ka. A nëse? No. U prende? Mm -mm. O, adesso sì. Je ke. Ha preso? Ka mirë internet në kushër. Ok. O matje, ku je? Nuk bi fama aty kur, po jo më burr ka probleme kusho me këtë, me internetin, ka cop cop. A erdhe nga Dubai, o mafia, do vish live, hajde futu live. Prit një sekundë, se rregullova. Opa. A do të ekstradojnë o kush e rëpta? O, më kanë ekstradu, o vlla. Si të kanë ekstradu? Në Gjermani jam, mor. Sa u ktheva nga Dubai nesër. Në Gjermani jam, mor djalë. O kryu, preta... E tani, shqipa, jam rregull tash? Në rregull je më kush se di ngec ndonjëherë. Ja ngec o kush, rri rrin dhe ngec. Jo, jo, tani jam rregull. Po ha, sa të rregullohet tash. Rë prap ngec për kish laç. E po s'ke më problem ti pra. Jo, më ça problemi unë. Jam në rregull. A kam internetin o çuna? Tani po, tani u rregullu, po. Të na fiksove. Qin të gjejmë në një. E kisha për, një këtë. e kisha për karikim, jo për kështu. Po, ku i, ha më lym bash mos na fut mua aman se s'më rritu për si pyetje të ujë. Au. Se hinë si dola. Dhe më thash fusim në një më kush. Lu, po, e më hajde rrim bash. Fut ma çë lojë. A, ta bëjmë lojë me kushën, o çuna. Po prej kur të ke ra n'burg, o kusho, prej Aronit, a? Prej atij Po, të... prej Aronit. Të na fojet Aroni mi ka ardhur. Prej, prej Rasimit, a? S'di se o, po për zot. Kur, kur, kur s'di me nejt, s'di në ka të vjen. Lupa faleminderit. Po ti, si ti si Po çuna, krejt bashkë, krejt bashkë, shpërndani çike, për. Do të me fut ata budallenjtë, për. Budallenj? O çuna, A pak e bëjmë lojë me kushën. O kushë, do ma çosh çik numrin, më. Po, mër kusha. Edhe IBAN-in edhe numrin. Po ça do i trapi, mër, dhe IBAN-in e që. Imagjinoj, do të më kanë në dhëmë shpijet kozak brosës shën gjëra. Më vdek familja, më të thuja gjëra, pse ke shumë gabime. Po, është do Po kokë familje. të më quj pas mish, ha? Do futem. Pes misha s'kam takat e vlla. po. I gjë ta kisha Po, çu po. për respekt. Ti je më i famshëm në botë, o burrë, pas mish e duhet. Janë shumë 5000 më kushë. Ha, e 500 pra. 500 po. Das 500, 500 vjetër, vdesit marrë rrobat që ti kam fitu. Ja më jam vdek familja 500, ta dhe shtje, po nëse jena legena. Ju, s'ta është e legën, ama që mos jep të. Je djalë i mirë, ama ko praci. Ta vjet burg rreziko. Po ja ma buçat të thëmë, folëm privat në rob të shtëpisë bëhet llaf më kush. Po, o, a ke fol me një rob me ta falë edhe? Fabio Lala thot ja nisi jon, thot IBAN-in nërë. Po, më na i nis thyrë. O për zotën mos e nis o vlla se na zën memorien katër. Po ja më kusha bu na i nis, që ke? Hajde çuna tek lojë është erdha thuj esës, po na kërkon Getinjo, erdha thuj, erdha. Erdha thuj, 2 minuta. Erdha Erdha mi folëm i çik kushës o burr, se s'kishim fol. O ka një lojë. Iku po lesh jeta është shef, po na plasi kari, burr, shyqyr që iku. Faqe spiunash, vari karsa. Anin sa të bon pak problem duhet me myll, edhe shif na më vonë. Pse? Po në të ardhë pak se shpesh ai. Mirë ma kush. Ikëm pra. Po më din ti se po ajo. Ti ki pra kusho? O njerëz, Prishe lojën ti vlla, mos më hiq fitoret. në të dalë në fut në më vonë prap ndoshta. Por një i gjysore, mas orës 12, 12 e gjysë do futen. Hajde se po ta nisi IBAN-in, falënderit Sokusha. Po ta nisi IBAN-in o. O kozak. Dakor, më vlla. Oj. Ciao njerëz, kaloni te kozaku. Ciao kusho. Prit se vëna një orë mu fikër.